Allahun gjellë shanë e falendojmë për ti ndimë dhe fale kërkojmë. A që më zonë i madhi Allah nuk po kushe të vionë dhe që të vionë i madhi Allah nuk po kushe më zonë. Salavatët, selamet, përshëndetet tona, ja të rëgojë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes e ti të mbush, shokët e ti pisnik dhe trima dhe mbiata muslimat të cilët e dëshmojnë në vetën me fjallin La ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Gjemat e pranishëm, pasi jemi në muajin e Shabanit, jemi një muaj para të muaj të bekum të Ramazanit, këtë muaj ka shumë hadithe qka fliten në për disa liga mbi vlerën e këti muaj. Andaj shumë prej tyre janë edhe të vdota, që dhe të ne zaim, o shi dokte dhe nuk mirën për argument në fejën tonë. Nëse të kush e ka doksu hadithin, o shi dokte, ka diçka të brejna në një dhe një smuje, ka dhe një njeri cili nuk është i besushëm edhe e kaj nëzirën nga argumentet për të amohet nësi musliman. So të vetë të shpiroj një hadith qka disa për ulemave e kanë po të dokë, kurse një disa nga ulemat tjerë edhe bashkohomë edhe ulemat e vjetër e kanë po që kjo hadith është i vërtet. Po do të cekë këtë hadith vetëm e një qëllim, ta kuptojmë rëndësin apo shpjegimin e këti hadithit, si pas kuptime dhe shpjegimeve që i kanë dhënë ulemat e vjetër. Nëse njeriu hende dhe e shpjegon në mendën e vetë, nëse njeriu e futë mendën e ti në hadithin e pejgamberit a.s. në fjallët e pejgamberit dhe shtonë diçka që nuk e ka thonë pejgamberi a.s. në islam quhet bidat. Andaj ju shumë mirë e dini se një vepër, një punë, një ibadet për ta pranuar i madhi Allah i ka dy kushte. Kushti i parë është me bo qatë ibadet, qatë adhurim, qatë punë me sinqeritet, me ihlas, vetëm për Allah. Mos ta bësh për sy e faqe. E puna e dytë, kushti i dytë për ta pranuar Allahu atë vepër është qatë vepër, qatë ibadet, me bo ashtu sikur se e ka bërë pejgamberi alayhi salatu wassalam. E tash, kur vjen puna e disa haditheve, edhe mundohë njerëzit t'i rasin hund në ato hadithe, edhe me këpë e kalëzu, me të regu disa vejtë që si ka po për nga mirë a.s. edhe mundohë me nashmiku neve me tonë që vada është e mirë kjo vejtë, është i badet, po është i badet, po nuk e ka vejtë për t'a bo qatë i badet qatë ku, si i badet e ka kohën e vetë, nuk ka mund që ti me e po një i badet që se ka kohën e vetë. Ta është mërqu me farë gjëmonë pa ose skupja, ose mërqu me farë gjëmonë në 10 sate apo 9 sate. Po në shosën e ka kohën e vetë, e ka vetën e vetë, për ta përnumua një padet Allah o që të shumë. Andaj, u në këtë hadit po du me shpegu, për këtë arsye që me dit, kuptimin e këti hadit, edhe ne mës me datë nga jo, që i cela e ka në to fjallë, apo në to kundiza, që i ka thonë për nga mirë a.s. I këtë hadit qitët në libën e Behakiut, në të hadit është i vërdet, të Rëraniu në të hadit është i vërdet, edhe Shekha Alboni një nga djetohet Shqiptar, i cili ka ndurit para disa viteve në Jordan, edhe kjo ka qenë muhadit, i cili i ka dit, haditet e pejgamberit a.s. edhe kjo do që është hadit i vërdet. Nga Muadhi ibn Jebeli, këtë haditet transmeton, Muadhi ibn Jebeli, këtë pejgamberit a.s. Inna Allahe, le jetë pari u pindejnë e nësë mina Shaban, për jetë përbiru një gjemi e khalki i inda i mushrikim ka u mushahim. Allah u gjemi në shanu, zbret, apo i shikon në rekt e vetë në gjysmën e muajt të Shaban, e cila është masnese. Gjysmën e muajt Shaban, Allah u zbret dhe i shikon në rekt e vetë dhe u apar krejt dhe gjunahat, u apar krejt dhe gjunahat për posë të impresionat. Mushrikut edhe mushahin. Mushrikut është ai cili i ka prish raportet me Zotin e vetë, i cili i ban shirk, i cili i ban ibadete
Yaşta Allahu Celle Şanuhu. İçin yardımın, yaşta zodik, el muşahin, ayçili kapri, şrafı o da dinleriz. E taş bu yer ki dönüş, o şişmeyin ki şu mayitedir. Ku Allahu Celle Şanuhu şu mayitede neyden hatırlıyor? Se Allahu Celle Şanuhu, Allahu Celle Şanuhu şu bikçiyoruz, i vetër e kome. Nuk ka mundësi një musliman me bërë do një vetër, do një punë, do një levize pa leje në Allahu Gjendeshanu. Që shëtë Allahu Gjendeshanu? E lem të ra, e në Allahë, ja alemu ma fisë ma hua dhe ma fitahu. A nuk me shikon se Allahu Gjendeshanu, a nuk e din se ti o njëri, o Muhammed, se Allahu Gjendeshanu i din qdo se qka ka qirë dhe ndu. Wa huwa mahum aina ma kanu Allah us ma to kuda citien ka njerëz. Thumma yunabbihum bima amilu yawm al-qiyamah. Pasi Allah u jene shanu u prezanton në veprat e tyre ditën e kiametit. Andaj nuk ka mundsi ndonjë lëvizje me mundje të bëhet pa lejen e Allahut jene shanu. Allah është mbiqyrës. Allah është me dijen e tij. Allah është në shëfë, Allah në ndëgjonë, si kështë kërë më një atit, Allah o që ndëshënë, e në ndëgjonë, hapat e bilingonës, në gurin e zi, në mesin e nafës. Bilingonën, që ka ti ndështë të tush me e kohë bateri, me shku, Allah dhe hapat e ti, e bilingonës, e sakë, Allah i ndëgjonë, ajo e hezë në përtojë. Po do të për nga mirë alej, salatu se me në kalëtu, sa Allahu Gjendeshanu është në bifqios e vejta për tonë. Për zonat edhe për zotit, nuk ka mundësi t'i kusht me hikë do një vejpër pa e dita Allahu Gjendeshanu. Nuk ka mundësi me zbrit do një gjete nga druni pa lehen Allahu Gjendeshanu. Ja edhe mu ma jeli qërbina, dhe mu ma jeli qërbina. Allahu Gjendeshanu i din qdo se qka zbretën to dhe qka në glitën të qirë. Andaj, këto jetën e me në kërëgën, sa Allah o Gjendeshanu është me tijen e ti në shdo moment, në shdo vend. Edhe në këtë natën e 15 të muaj Shaban, Allah o Gjendeshanu zbëjtë, sukrëse është me një atip tjetër, ku do të nga mirë ali i sëllat o sëllat, pikun një lejle, shdo natë Allah o Gjendeshanu zbëjtë, në qirën e dunjës, në pjesën e tretë e natës. Për shdo natë, Allahu Gjendeshanu në kohën e sëfirin, zbret në qilën e dunjës dhe i shikon në rovët e ti, duke thonë, me jetë rodi, kush ka për e tyre të cilët lutën që t'ja pranoj lutët e ti. A ka një kush që i kërkon për e meje që une t'ja pranoj, që une t'ja ato kërkesa që i banë. A ka një kush që i ditë fale që në t'a fali. Andaj këto, mundësi i ki në pjesën e tretë natës, ku Allahu Gjendeshanu zbret për zonat, edhe i shikon në rovët e vetë, kush falet edhe kush nuk falet, kush ban se vabë edhe kush ban gjunarë, për i keq ka, kjo atiti dheve na është mesin e kësaj të atiti, ku o dhëtë për nga mirë asëm, natën e 15 muaj Shaban, Allahu zbret dhe u afar gjunarë krejt me njerëzve për posë të vetëve. Me të kalëzu, se Allah o Gjendeshanu t'i bërë gjënatë që ka ti edhe onë kemi të shi që Allah o në falë gjënatë. E pëse në falë gjënatë njerëzive për dosë të dy kategorit të njerëzë, për shkak islamin, për shkak se ti e musliman, për shkak se ti i besu në Allah o Gjendeshanu, për shkak se ti nuk i bërë shirkë Allah o, nuk i adhëram t'i ka njashtë asodit, njashtë Allah o Gjendeshanu. A dy kategorit të njerëzive, Allah o nuk i bërë, për shkak se njëni për tyre i ka prish abudet në Allah, e tjetëri i ka prish abudet me njerëzit. Andaj nuk ka mundësi njeri u me i në gjemet nëse zemrën e ti duke ka të pasme. Për kje shkak me nga mirë alëse alëi sëllat o sëllam, në to që kete që natë Allah o Gjendeshanu va falë, për bazë dy personave, i cili i banë shirkë Allah o Gjendeshanu. Se nuk ka mundësi në të njohë ti me kryu i madhi Allah, kur ki në zëmë, i lutësh Allahut, i jake na, përdu i duta i thua Allahut, u Allah ty të adhërët,
e kur ti ndonjë të lashe, dhe një problem, dhe një stres, shkojmë të guri shkines. Shkojmë të filan teqa. Shkojmë të filan njeri cili me ndonë se që atje qonë shërimi. Jo. Ato e në sebebe, ndo shka njeri o sebebe. A ma shërurë së shalpa o që të shamë. E kur ti nevoj të qka për e vlash, për shërim, për pasurim për të një Allah, se Allah nuk ka nevoj për se këta. Allah nuk ka nevoj për ndërmjecuës. Kjo është e feja jonë e pastër. Shkijet e këtë bërë, kur shkojnë nga përkisha, shkojnë të popje dhe jam një të kejtë. Edhe i thot e shef sa pomë i le, edhe pastaj i thot po t'i mali këtë gjënatë edhe kemi një në gjenetin e përë. Ama Islami nuk pashtë. Islami është me steje dhe Allah që përshamë, direkt. Banë sejtë. Ma hapë për që njëri është Allah është përshë në sejtë. Kur ti përkullësh, e ki Allah në qilë, ama momentin që ti i bjen sejtë Allah, e ki Allah ma hapë mëse dhe amon e qafës. Për ke qka? Lutë e ki Allah kër ki e nevojë, kër ki ti qka, dhe një problem, dhe një telashe, e mos i banë shirkë, ortak Allah në adurim, sepse ketë Allah nuk e bëjë. Këtë gjunat Allah t'i bëjë, këtë gjunat t'i bëjë, një këtë parë Allah gjëllë shanë. Për këtë shka kur ka thonë në Amirët Alehi Salatu Selam, qile është gjunahin më i malë, ka thonë e shirë për bila, me i bo shumë Allah në adurim. Allah ka kriju ty, Allah ka jaratis ti, Allah ka thonë këtë gjunat, këtë gjunat e mira, e pasaj në fond, shkon dhe të teqa kërkon din, shkon dhe filani kërkon, e vdek, shkon të aj, shkon të ki, për mi bo se vi për pomë, me shku me kërku, me thonë, o ti filan, shnosh me e vdatin, o ti filan, shnosh me bunin, dhun, vlau, motën, o ti filan, jep e vdek, kjo një islam për shëntarime. Këtë gjëna, zotin nuk të fort, nëse e ban me vendije, nëse e ban pa vendije, edhe ban të ola, Allah o gjendë rësham të fort. Allah o gjendë rësham të fort, ju do të të nga mërë. Shikoni, lejnë e shrekte, këtë nëse ti i banë punë mira, ama nëse ti i banë shokë Allah, le jahëpi të në amelu. Allah, këtë gjënaët, këtë punë të mire kam i të fshinë. Këtë punë të mire kam i të fshinë, për shkak kësoj gjënaët të madhë të qëka e banë. Se Allah, nuk e lejonë. Se të të kja me dhe të do t'i njerëzit të Allah u gjendë shamë. Edhe do të kërkoj se bakë për i zëti. Allah, ka me lonë, ka ne lukë të ndë një, jo, me ndumë që Zotë i ka kja në rubila, Zotë i ka vajta, edhe kërkun për e tyre, Allah o gjendëshan në tokë, shkoni dhe kërkoni i stekate për e tyre. A ti të rekja mëti, krejt ku kina me dojë para Allah o gjendëshan në, krejt kokën të posh, asë kush, s'ka me thonë asë një kjarë, li me një limon të një omë, ka me thonë Allah, kujti të konë sundus, sundin i sotë, ti të rekja mëti, asë kush ka me thonë. Dere sa ka me thënë Ilahi Wahid el-Kamal, i takon së ndinë e vetëm Allah. Nuk kon mundësime e qenë bojën asë një njëri. Edhe i cili ka thënë në me qenë zotë. Edhe i cili ka thënë në i shnoshë njëri. Ska me guzu me e qenë bojën para Allah, ditë me kja mirë. Për ke qka kujtesën e ti. Shikoni qka bënin këtë bojë. Nëse e bënin i gjunar, e cile onë gjunar i mamë të atini se kjetë se vohë për të Allah uafshin. Kini kujtesën. Lutë e një Allah më kërkini nevojë. Bëjnë i batetë. Edhe mos shtoni i batetë, jashtë atyre i batetëve që ka bëjnë Amirë Ali Salatu Salam mire në kakadu. Se shumë vetë ata shë janisim, po është mi bërë 100 reqate, natën e 15. Kek i nëzirë këtë nëmë. Kusht ka kakadu të ty? Ahë në kakadu të nga mirë asëmë. Të nga mirë që është atyti, edhe pëse disa kanë thonë të aji, po disa përmërëmove kanë thonë vlerën e natës 15, që janë ditë me i vërtej. Për keshka për nga mirë atësën dhe në tëtë që Allah i bërë këtë gjunohën dhe zbret, së kur që zbret gjunat, edhe natën e 15 dhe mojë qabat, zbret edhe i shikon në rëpët edhe, u a bërë gjunohën krejt edhe, për posa i cili i ka prish punt me Allah. Ka përshin, edhe i dytja i cili i ka prish punt me njerëzit. Për keshka kini kujdej qka qfa veta bëjnë, se shirë ku është një gjohë e madhe të Allah u gjunohën. Këtë gjunat i bërë, Allah është shirë ku nuk e bërë. Nëse e bandë me vendije, nëse e bafa vendije, edhe kërkonë prej Allah, t'i spikonë, Allah është gjendëshanë të bërë.
إنه من يشرك بالله مثل اللي كان بيزيد الله جل شان كامتون أي تيلي إيكا بو الله وتشوك نادرين الله وكان يبو حرام جنبه هذا بيد يتكه جنب بيغامير عليه الصلاة والسلام من هذه الكتب يا ابن آدم أو بلي أدين شكولي مير تشكت حبي قد أو بلي أدين نسر نين تقون تيلي كامير ميجو نوعي بال بال تيلي تشير إذا نوكي كيبو شوك الله نادرين شيرك الله بيبو شوك نادرين تيدو الله كل هو الله هربو الله فيه اليوم كان تيتر نسرتيش كوني بادت بان تيشكا تيتر تيكوين تيتر كتا الله كبول قد نسر نين تقول ما جناي بال بال دير تيتر دير تيو إذا نوكي كيبو شوك شوك الله كان عارونه ما سبابه إذا ما فاقه أتساكي جناه تيتر Atë sa ke gjëna, Allah ka me t'i parë t'i dhëtë në kametit, nëse ti nuk i ke bërë shirkë Allah o Gjellëshanë. Andaj, e lusim Allah o Gjellëshanë. E për pjesën e ti, dhe njëri cili ka prisht raportët me shokën edhe me njerëzit, i cili është agresiv, i cili është hasërqi, për këtë ti, zëtë mundohme me forë një avan tjetër nëse Allah me e përmë dhe shëndesh. E lusim Allah o Gjellëshanë. Që Allah o të në alargon nga shirkë, A që e dim, nga që nuk e dim. E lusim Allah o që e dëshanë. Që gjënate tonë ata të cilët i dim. Dhe ata të cilët nuk i dim. Allah o makë përte në banë, gjënate të përdoz, nësitë në banë, amin, wa ahmi, dawa, në haqë, ilahi, rabbi, amin.